nëse klasë 8, jemi sot në lëndën e matematikës me temë vargjet lineare me modele figurash. Orën e kaluar folëm për vargjet lineare me numra, ndërsa sot do të flasim për vargjet lineare me modele figurash. Kemi të paraqitur në tabelë modelin e parë, të dytë dhe të tretë të figurave. Kemi marrë radhë të kushtet dhe të zi. I shikojmë me kujdes, tek modeli i parë kemi dy radhë kush, një të zi. Tek modeli i dytë kemi tre kush, dy të zi dhe tek modeli i tretë kemi 4 radhë kuq dhe 3 të zi. Cili është ky varg që formohet? Atëherë vargu që formohet është 3, 5, 7. Cila është rregulla e kufizës? Rregulla e kufizës pas kufizit të vargut të shtojë 2. Dhe në fund kemi përdorimin e rregullës për të gjetur numrin e përgjithshëm të radhëve në secilin model. Atëherë numri i radhe në model është 2, që shumëzon numrin e modelit plus 1. E paraqesim ndryshe simbolikisht, AN e barabart me 2 her N plus 1. Ndryshe paraqitjen e bëjmë edhe me tabelë, siç e kemi më poshtë, e kemi punën më të përmbledhur në tabelë. Të kërështi i parë kemi numrin e modelit N, pra do të thot me 1 shënohet modeli i parë, modeli i dytë, modeli i tretë i figurës e kështu me radhë. Numri i radhëve të kuq. Tek modeli i parë kemi 2 radhë të kuq. Tek modeli i dytë kemi 3, tek modeli i tretë kemi 4. Numri i radhëve të zi. Tek modeli i parë kemi 1 radhë të zi. Tek modeli i dytë 2 dhe i tretë 3. Në fund fare numri i përgjithshëm sipas rregullës së përgjithshme. Pra, shumëzim për 2 plus 1. 1 her 2 plus 1 3. 2 her 2 4 plus 1 5, 3 her 2, 6, plus 1, 7, kështu me radhë. Linë pyetja, sa është numri i radhëve në varg në modelin e 100? Të shënojmë si pas rregullës së përgjithshme kemi. A 100 e barabart me 2 her 100 plus 1 e barabart me 200 plus 1 dhe numri i radhëve në vargun në modelin e 100 do tjetë 201. Diskutojmë një shembull tjetër. Në figurë tregohen 4 modelet e para të një vargu me figura dhe për figura kemi marrë 3 këndsha. Shikoj modelin e parë. Kemi 2 3 këndsha të zi, 1 të kuq. Modeli i dytë, 2 të zi, 2 të kuq. Modeli i tretë, 2 të zi, 3 të kuq. Modeli i katërt, 2 të zi dhe 4 të kuq. Do të shkruaj 4 kufizat e para të vargut, cilat janë? Tek modeli i parë kemi 3, pastaj vazhdojmë 4, 5, 6 e kështu me radhë. Shkruani rregullën kufiz pas kufizit. Cili do të jetë ky rregull? Nga 3 në 4, nga 4 në 5, nga 5 në 6, do të thotë që rregulli është shto një figurë. Ushtrimi vazhdojmë te kërkesa C, plotësoni tabelën dhe gjeni numrin e përgjithshëm të tre këndshave në modelin e NAT. Më të përmbledhur e kemi paraqitjen në tabelë. Numri i modelit N, 1 2 3 4, numri i tre këndshave të kuq, pra në modelin e parë kemi 1 3 këndsh të kuq, në modelin e dytë kemi 2, në modelin e tretë kemi 3, në të katërt kemi 4. Numri i tre këndshave të zinj. Tek modeli i parë janë 2 3 këndsha të zinj, po ashtu tek i dytë, tek i tretë, tek i katërt janë posërish nga 2 3 këndsha të zinj. Numri i përgjithshëm i tre këndshave sipas rregullit, numri i modeleve N shumëzohet me 1 plus 2. Pra 1 her 1 plus 2 del 3. 2 her 1 2 plus 2 4. 3 her 1, 3, plus 2, 5. 4 her 1, 4, plus 2, 6. E paraqesim ndryshe simbolikisht dhe kemi AN e barabart me N plus 1. Si detyrë shtëpie, do të kemi ushtrimin 3 faqa 209 bazuar të këshëmbu që diskutuan në orën e sotme. Punë të mbarë në cërës.